Kalojmë pra në pikën e mbetur të rendit ditës, pika e mbetur të rendit ditës ishte prezentimi situatës financiare dhe projekte zhvillimore të qeverisë 2017-2021, sa i përket kësaj teme të rendit ditës, që në të ta prezenton pra Ministri i Financave, zoti Bedri Hamza, kemi para pa që diskutimi pa të jeti mbrenshëm dhe të diskutojmë diqa aspekte të vizionit pra për të armen, edhe falenderoj ministrin për gatishmërinë, për punën përgatitore që ka bërë për këtë temë. Ministre, nëse kur do qeni gati, fjala për ju, ministre Hamza.